Në hotelin Mediteran, ditën e shtunë është mbajtur simpoziumi me rastin e 160 vjetorit të lindjes së hafis Ali Riza Ulqinakut. Tubimin në hapi rejës Rifat Efendi Fejzic, ndërsa e përshëndeti kryetari komunës së ulqinit e Fatmir Gjeka. Simpoziumi ditës e shtunë ishte një fryti bashponimit në dërmjet bashkësis islamet të ulqinit dhe bashkimit të kryusve shqiptar të malë Ky është një nga personazhet më të rëndësishme të historisë tonë, shkencëtar i madh, predikues fetar, mësues, tha i mami i Ulqinit, Ali Efendi Bardhi. Ai shtoi se ndjehet i nderuar që është ndjekës i tij dhe si i tij mund të ju përgozoj sot gjeneratave të reja mënyrën e të kuptuarit të fejs të cilën e praktikonte Ulqinaku. Hafiz Ali Ulqinaku i përket plejadës e djetarve të shqyuar të kombit e të, të fesë në vendin tonë dhe me gjerë në periudhën e fundit të përandërisë osmane, apo në prak të shpaljes e mevecis e Shqipërisë. Veçanarisht a i shqyuat për kontributin e mahtë të ti dhe në literaturës fetare e komtare në gjuën Shqipe. Personaliteti ti ka një rënsi të veçan për vendin dhe kombin tonë, në veçan ti për bashkësin islame, pasi a ja i shqyuat për veprimtarin e ti fetare e kulturore, në momentet kultroje shqiptare, po përjetonin rrezikun e coptimit të tyre. Por e veçanta e tij është se ai shkroi dhe përktheu vepra me vlera të mëdha, si për vendin ton ashtu edhe me gjerë, Nga ku krijimtaria e tij e pastro e pasuroi mjaft mirë literaturën fetare kulturore në gjuhën shqipe në atë periudhë. Ndërkaq kryetari i shoqatës së krijuesve shqiptar në Maltezi, doktor Gani Karamanaga, propozoi që Qendra për Kulturë në Ulqin të mbajë emrin e Ali Riza Ulqinakut si dhe që para këti institucion të vendoset busti, si që tha ai njerëjut më të malë që lindi në ulqin. Bashkimi i kryu se shqiptarë në malë propozon. Kuvendi Komunali Ulqinit të lëshoj vendimin, qendra kulturore Ulqinit të ken emrin Ali Riza Ulqinaku të vendoset me njëherë busti i Hafiz Ali Riza Urqinakut pare në dyrtesës të qendrës kulturore në Ulqin. Jam në djeni se busti i në Ulqin për autorit të ndjerit Ibrahim Luka. Arsiotimi Në historikun 2500 vjeqare të Ulqinit nuk ka lindur njeri maj mas se ka qenë Hafiz Ali Riza Ulqinakut. Kryetari i komunës Komune Ulqinit, Fatmir Gjeka, në fjane në tipër shëndetëse, u shpresë se përvejprat e hafis Ali Ulqinakut janë bajtur e sesione shkencore, tubime dhe simpoziume ku studiuesit gjithë një kënsjedhur fakte interesante dhe argumente shkencore. Ne mbureme me këtë klerik dhe intelektual të shquar, me këtë studiues të apasionuar, mësuas dhe, dhe edukatorë, të ndëruar të rinisë dhe të masëve populore, hartuës dhe përkëtyës i veprave fetare e shkencore. Të ndëruar të për Hafez Ali Rizaul Qinakon dhe veprën e ti janë bajtu sesione shkencore, tubime dhe simpozjume, ku studiusit gjithë një kanë sjellur fakte interesante dhe argumente shkencore. Kjo të regonë që sa komplekse dhe interesante është kjo figurë ndëruar. Për Hafez Ali Rizaul Qinakon është folur si fetar, atë luftëtar, hoq, imam, mëfti e mësues, por një kapitull të veçant, zë krimteria e cila ishte me shumë dobi. Dje që ishte ndërët pare që ka shkruar për këthyër dhe botuar vepra fetare letrale, edukuse e moralizuse. A i është hartuus i një abetare dhe tre felorve për, për të gjitha a i mbetet po a që i math me me, me vlydin që e soli në Shqipë. Rifat Efendij Fejzić, rejsi i barsis Islame na Maltezi, poštendeti tu bimin duke undaljur te kroncija čeka figura e hafis ali ulčinakot. Pripala mi je čast i zadovoljstvo da budem danas na otvaranju ovog simpozijuma i da proglasim ovaj simpozijum otvorenim. Imali smo i mi I imamo i danas muslimani s ovih prostora, albanci, bošnjaci i drugi, i nečim što se možemo pohvaliti. Ali Riza učinakuje je čovjek koji je bio u raznim strukturama, na raznim pozicijama, značajnim pozicijama, u vremenu u kojem je živio. Muftija je bila jedna od najznačajnijih pozicija u vremenu u kome je on živio. Ali ga niti funkcija, niti posao nije mogao odvući od aška, od ljubavi prema poslaniku Muhammedu s.a.v. Ljubav koju je imao prema poslaniku ga je odvukla u pravcu da se posveti i da napiše Mevlut koji je inače hvalospjev o poslaniku Muhammedu a.s. Pored toga, pored svojih književnih vrlina, jer tu ipak čovjek mora da je dobar književnik da bi sve to ukopio, jer malo je tih koji su pisali i uspjeli da napišu to, on se pokazao kao i vrsni poznavalac jezika u to doba, tako da su poznati, poznata njegova dijela, prije svega riječnik, tursko-albanski i tako dalje, i na tom polju je dao u lingvističkom smislu značajan doprinos među albanskom populacijom. Të gjithë folësit në tubim të, të cilët vinin nga Shkodra, Leja, Podgorica, Prishtina dhe Ulqini, kanë theksuar punën e ti të palodhshme në arsimimin e të rinjve, sidomos me blydin i cili tash 135 vite është him i lojtë vetë për shqiptaret musliman në Balkanë u prezentuan ligjëratat nga autorët prej disa vendeve shqiptare, nga Lezhë, Shkodra, Podgorica, Prishtina dhe Ulqini. Në këtë mënyrë është treguar edhe një dimension tjetër i kësaj figure të madhe shqiptare, arsimore e kulturore me përmasa komtare. Në fund në simpozium është dëgjuar propozimi me të cilën ishin të pajtimit të gjithë të pranishmit që të shpallën tradicionale ditët e hafis Ali Ulqinakut të cilat do të mbahen me radhë në Lezhë, Shkodër dhe Ulqin.